Për këtë eksperiencë tënde vërtet të veçantë, si e përjetove pjesëmarrjen në Miss Universe 2019? Me vërtet është një gjashë me malë me ikë në Miss Universe, edhe e kam një atë rëndësinë, por nuk e kam një komplet deri natën finale. Kur isha mra pas skejnës, edhe tanë tifozat aty nga tanë botën, kishe Filipinës, Shqipëria kishe shumë tifoze, edhe Bërtiqin, edhe unë mra pas skejnës e një gjosha, edhe thashë, wow, like, jam në Miss Universe, të e përfajtësu Shqipërinë, edhe ishe një emocion shumë e bukur, edhe me vërtet jam knaqë shumë, kam taku vajzat shumë të mira nga tanë botën, so, e vlerësaj shumë këte experience, edhe jam knaqë, pa fonë. Sa kohë zgjatë përgatitjet për të marrë pjesë atje, ose mos, kur ju grumbulluan, le themi, të gjithave bashk? Po, na kena kena aty veç për 10 ditë, shumë shkurt, po ishën ditët shumë gjata, sepse kena që, jena që heret, me make-up, me flok, thana ta, dhe kena pas Pra, çdo aktivitete, ditë çdo ditë, grimoheshit, çdo ditë krijeshit. po. Po, edhe për mua është pak, I don't know, si sportiste, da herë nuk du me i ba flok, të kam prejtu pak, po me misin mësohesh edhe është një qa bukur me u vesh, mu duk nice edhe kena pas aktiviteta për gjithë dit, kena pas rehearsals, prova për gjithë dit, me të Luciera është një modele fantastike, ka kalu vite si modele, top modele, dhe ja, aja nga kam su ne si me hec, si me badhe, jena knatë shumë, ishte ditët shumë bukra. Dhe arritja të përzidheshe mes 20 vajzave më të bukura. Unë dua ta sjellim edhe njëherë momentin kur është thirrur emri yt edhe emri Shqipërisë. Le ta shohim bashkë edhe njëherë këtë moment. Ja te kemi, momentin më The first semi-finalist from Europe is Albania. Well, how are you? I am feeling amazing, Steve. Absolutely. Here's your question. You're an elite volleyball player for your national team. Now, what's more intense, the locker room before a game or backstage at Miss Universe? This is such a tough question because they are so different and so intense in their own respective ways, but there's one thing that I know is a big difference between volleyball games and Miss Universe, and that's volleyball games you have a lot of chances, a lot of games to win, but Miss Universe is once in a lifetime, so I'm ready to give it my all. Thank you. I just play him. E sa përgjigjen të bukur që dhe. A ishte bukur edhe për gjithë, sepse ashtu është në fakt, në Miss Universe në momentin që merr pjesë një herë nuk kem më të drejtë të marrësh pjesë. Pra, kjo me kombëtaren edhe nëse humb një vit, nuk dili kampion një vit, do dili vitin tjetër. Me punë dhe me përpjekje. Mirë. Ne e dëgjojmë tani edhe sërish emocionohemi kur Steve Harvey apo jo, prezantues i famshëm i Miss Universe, thirri emrin tënd e para gjysmë finaliste është Albania. Është fantastik, si u ndjeve ti, ma trego pak. Si di, e prita, deshta shumë, thashë, okay, unë kam me hi një zeqë pa tjetër, edhe kam pa matë mirën të me përfajtësu Shqiprinë, me hi aty se njëtë, për një të shkan aty në Miss Universe, me përfajtësu venin tënë. So, kur thiri e parën, thashë, wow, thiri e parën, edhe isha shumë happy, edhe fill i pashtë tanë familjen, e pe edhe në fund vlajnë të me, të Cindy Marina,